Zotë Gjik Markaj, Partia Demokratike votoi zgjatjen e organeve të vettingut duke marrë në këmbim, le të themi, uljen në tryezë për reforma të mëdha, siç ishte reforma territoriale, reforma zgjedhore e të tjerë. Tani ul në bisedime për reformën territoriale, ndërkohë që u angazhuan edhe ekspertë dhe përgjigjja që mori ishte që nuk heqim dorë nga 61 bashki. Ul në bisedime për presidentin dhe nuk fitoi asnjë gjë. Ndërkohë edhe reforma zgjedhore po zvarritet, është bërë vetëm një mbledhje e parë dhe asgjë më shumë se kaq. A mos po përfiton Partia Socialiste nga kjo situatë ku ndodhet Partia Demokratike për ta përdorur grupin e deputetëve, për të thënë që janë Partia Socialiste po përfiton nga gjithçka në këtë situatë. Po vetë grupi çfarë përfiton? Po e lë veten që të përdoret në një farë mënyrë? Grupi nuk po përdoret, grupi po bën opozit, ka qëndrimet e veta. Por ne nuk kemi fuqi të ndalojmë retorikën dhe propagandën rreth nesh, e cila herë na do qyski kundër pjesës tjetër Partisë Demokratike, e herë na do si aleate Edi Ramës në anën tjetër. Kjo nuk varet nga nesh, prej nesh. Sepse dy grupet që kemi kanë fuqi më të madhe zjarri, fuqi më të fortë mediatike, lidhje më të vjetra ekonomike, historike në 30 vite në këtë vend dhe e kanë aksesin më të fort tek lënda e parë e propagandës. Por kjo nuk më shqetëson. Çështja është që kur janë bërë këto marrëveshje, duket janë bërë në mënyrë shumë formale. Pra marrëveshjet për të ulur për reformën territoriale, për reformën zgjedhore, kur ne kemi votuar vettingun aso kohë, ose për presidentin e Republikës, është dhënë dakordësia pa kushtëzim. Dhe pa... Kush e ka dhënë këtë dakordësi? Kush e ka fajin nëse mund? Nuk duhet vë faj, por aso kohë Partia Demokratike kishte një kryetar, kishte një lider, ishte më organizuar, i cili merrte vendimet kryesore. E në optikën time më rezulton që nuk kanë qenë decizive kushtet, qoftë pranë faktorit ndërkombëtar që kanë negociuar këto tryeza. Thjesht me duket sot që janë përdorur si një karrem, le të themi, për dalë nga situata, për të thënë që mora diçka në këmbim të kësaj, në fakt nuk kemi marrë asgjë.